Mishte mia, kur i kthemi në studio tashmë për të prezentuar nisma edhe projekte shumë të rëndësishme të cilat realizohen në Shqipëri, realizohen pikërisht rreth nesh, por që nuk vinë, po themi, të bazuara vetëm në realitetin shqiptar. Eksperienca e profesionistëve tuaj në mënyrë të vazhdueshme është një gjë e rëndësishme dhe për fat të mirë jetojmë në një kohë ku shkëmbejnë këto eksperienca dhe mund të bashkëveprohet për të prezantuar, po themi, të gjitha arrisit. Unë kam në duar një libër të freskët, shumë i rëndësishëm, i cili do të prezentohet më së miri nga vetë personi që ka realizuar atë, Il Segreto di Mozart, Segreti i Mozart. Në fakt, bëhet fjalë për një teori shumë të veçantë, e cila do të vijë shpjeguar edhe në studion tonë, por ka ardhur e shpjeguar edhe për një grup studentësh, të cilët në një farë mënyre do të mundet të marrin një perceptim ndryshe. Së pari, unë dua t'ju uroj mirëseardhjen, edhe është vërtet kënaqësi që kemi edhe personalitetet të huaj, të cilët vinë në Shqipëri. Është me ne zoti Vincenzo Galatro, profesor doktor në Universitetin e Sienës. Benvenuto Vincenzo, è un piacere per me. Grazie, grazie per l'invito. È un grande piacere anche per me. Sono molto contento di essere qui con voi. Il piacere è nostro, është një kënaqësi e veçantë që e kam në studio, por natyrisht vizita e Vincenzos nuk do të ishte e mundur nëse së bashku me ne nuk do të ishte në këtë studio një profesor i nderuar, është pikërisht profesor në Institutin Kanadez të Teknologjisë, zoti Vas Hoçanu, është me mua në studio. Mirë se erdhe dhe kënaqësi që e kam në studio. Kënaqësi edhe për mua. Natyrisht do ta nisim bashkë këtë bisedë për të kaluar automatikisht më pas tek Vincenzo, sepse bëhet fjalë për një ftesë edhe një iniciativë e marr pikërisht në universitetin ku ju punoni. Por çfarë bëhet fjalë konkretisht, profesor, për ta kuptuar? Instituti Kanadez i Teknologjisë është një universitet jo publik, i cili është i përbërë nga dy fakultete, Fakulteti Ekonomik dhe Fakulteti i Inxhinierisë Softuerike. Mësimet zhvillohen në gjuhën angleze të gjitha dhe me programe dhe kurrikula të huaja kryesisht kanadeze. Në këtë fushë ne kemi bashkëpunim me shumë profesor të huaj, të cilët i ftojmë her pas here në universitet për të mbajtur leksione të hapura. Herën e fundit ftuam profesor Galatron, i cili erdhi nga Universiteti i Sienës për të na dhënë një zbulim të tij në fushën e mnemonistikës, do të thotë të ruajtjes së kujtesës muzikore dhe mundësisë të zbatimit të saj në fusha të tjera të mësimdhënies dhe të mësimnxënies. Duke qenë se fakulteti ynë ka studenta shumë të mirë dhe profesor në fushën e softuerit të programeve, qëllimi ynë është që të njohim këtë teori të profesorit dhe të arrim të shndrojmë në një program kompjuterik i cili më vonë të shpërndahet edhe në më gjerë. Pra, ju e keni studuar një farë mënyre dhe i keni kuptuar vlerën, po themi, apo jo? Sigurisht, ne ftuam profesorin personalisht në institucionin tonë dhe i mbajti dhe një leksion të hapur me studentët, bile e demonstroj dhe me një organo të gjithë veprimtarinë e tij dhe mendojmë se bashkëpunimi do shtrihet më gjerë. Dhe, naturisht, unë e theksova që në fillim kam një libër i cili është i freskët, i sapo publikuar, por naturisht do doja të na jepte një shpjegim më të detajuar i ftuari ynë. Do doja të na ndihmonit, profesor, me këtë rast edhe për të përkthyer këtë bisedë në studio. Il Segreto di Mozart, çfarë na ofron ky libër, Vincenzo? Mund ta pyesim Vincenzo nëse mund të shpjegojë. Ora, cosa offre la sua teoria e anche il libro già pubblicato? Sì, in questo libro parlo di una nuova teoria, una teoria nuova nel mondo. Ricercatori interessati ai grandi musicisti, come ad esempio al cervello di Mozart, hanno cercato di capire la grandezza di questo genio e come riusciva ad essere in grado di avere delle performance mnemoniche molto elevate. Traduriamo? Libri diskuton problemin e kujtesës dhe kërkusit ndërkombëtar janë të interesuar veçanërisht për trurin e Mozartit, se si ai arrinte që me anë të kujtesës të mbante mend situata shumë të vështira muzikore dhe t'i kthente këto në performancë muzikore duke luetur pa parë në partiturë. Në fakt, është një libër i një rëndësie të veçantë dhe unë besoj se është edhe një investim, po themi, i Vincenzos së rëndësishëm. Della parte vostra. Sì, è stata una ricerca ispirata dalla figura di Mozart.
La cosa straordinaria di questo sistema è che permette a ciascuno di noi di imparare velocemente la musica utilizzando le strategie che utilizzava Wolfgang Amadeus Mozart. Qëllimi i studimit të profesorit është që duke studiuar strategjitë që ka përdorur Mozarti për të kujtuar partitura të ndryshme, këto të për të zbatohen edhe në jetën praktike të çdo njeriu, i cili patjetër që ka pra dhe ne që nuk kemi lidhje, po themi profesionale, edhe ne si dëgjues të thjeshtë. Po. Mhm. Si continuo? Anche noi possiamo praticare questa tecnica, edhe ne mund ta praktikojmë në një farë mënyrë, sepse si parla di una tecnica, bëhet fjalë për një metodo, di un metodo. Një metodë, di apprendimento. Musicale che può essere applicato però anche ad altri campi, allo studio dei libri, ampliando la memoria e la capacità di ragionamento, la logica, perché la musica è anche matematica, è anche logica, ragionamento. Pra teknika e cila ndihmon te Mozartin për të kuptuar muzikën dhe për ta mbajtur mend atë, është një teknikë e cila mund të përgjithsohet dhe mund të kalojë edhe në fusha të tjera ku mendja e njerëzit, truri i njerëzit mund të arrijë të përsosi aftësitë e tij për të kuptuar dhe për të mbajtur mend në një mënyrë matematikore. Truri i çdo njeriu, edhe ata që nuk kanë lidhje po themi njëriu, me muzikën. I çdo njeriu, sipas profesorit, truri ka pjesë të veçanta që nuk janë ende të shfrytëzuara nga njeriu, por që në mënyrë potenciale çdo njeriu ka. Vetëm se duhet t'i aktivizoj këto qendra në mënyrë që të arrijë të bëjë atë punë që bënte Mozarti në fushën e tij. Pse u dedikuai një punë të kësaj natyre, Vincenzo? Pse e pa të arsyeshme, nëse mund ta pyesim? Perché hai pensato di consacrare questo lavoro sul cervello di Mozart, soprattutto? Perché ho visto delle persone, anche non musicisti di professione, che avevano una buona capacità di orecchio musicale. E allora mi sono interrogato, chi può essere una guida in questo? E Mozart riusciva a fare proprio questo, aveva il cosiddetto orecchio assoluto. Però qui introduco un concetto più avanzato, molto importante. Non è tanto importante l'orecchio assoluto, ma l'orecchio relativo. La capacità di capire le relazioni tra le note ed è questo, sviluppando questa intelligenza musicale, non solo l'orecchio assoluto, ma anche l'orecchio relativo, che si può velocemente imparare la musica, sviluppando l'intelligenza musicale. Sipas profesorit, çdo njeri ka vesh muzikor. Mozart i kishte vesh absolut muzikor, por çdo njeri e ka një vesh të tillë dhe duke ndjekur skemën logjike që ndiqte Mozarti në kujtesën e tij, mundet të aplikohet edhe jo vetëm në veshin absolut, por edhe në veshat e zakonshëm, të cilën e ka çdo njeri, pavarësisht se është muzikant ose jo. Pra është një gjendje që të fut në kujtes dhe ta zbatoj këtë kujtes për të luajtur në një vegël muzikore ose për të bërë proceset të tjera të kujtesës në përmjet të njëtë skem që ka ndjekur Mozart. Sa kona duhet ta mësojmë këtë metod? Quanto tempo ci vuole per aprire questo metodo? Allora, non ci vuole molto tempo. Per imparare il metodo ci vogliono 20 ore. 20 ore, che è pochissimo, è meno di una settimana, 20 ore. Per të përvetsuar këtë metodë, si mas profesorit, nuk duhet shumë kohë, rreth 20 orë, dhe jo më shumë, që mund të bëndë dhe brënda një jave. Pra, nuk duket edhe aq e vështirë, apo jo? Così non sembra così difficile a imparare questo metodo? Non è difficile. Se vogliamo fare questa. Sì, non è difficile, è molto semplice. La cosa rivoluzionaria del metodo è che io utilizzo memorie specifiche musicali che ciascuno di noi ha nel proprio cervello. Ciascuno di noi ha dei ricordi musicali, ma li pensa nella mente o li può cantare. Con questo sistema io collego queste memorie che vengono chiamate in ambito scientifico engrammi musicali, li converto in un linguaggio che si può leggere attraverso la nostra mente e mi dice dove devo posizionare le mani e lo associo alle varie note su una tastiera, un pianoforte o qualunque altro strumento. Sì, ma professore, çdo njeri në kujtesën e tij ka fragmente të ndryshme muzikore. Problemi që ndron se si mund të lidhen këto fragmente muzikore me një kujtesë e cila është vendosur në pjesë të caktuara të trurit dhe me anë të tij, nëse kjo pjesë e kujtesës njihet, mund të komandoj duart dhe pa qenë një muzikant
duke njohur notat, pa e njohur notat fare, mund të jesh në gjendje të riprodhosh këtë muzikë në një tastier piano ose në një vegël tjetër muzikore. Në fakt, shumë interesante, një metodë e veçantë apo jo profesor, por për studentët, sa e rëndësishme është një metodë e kësaj natyre dhe çfarë efekti pati prezantimi, po themi që Vincenzo bëri përballë tyre? Quanto è importante questo metodo per gli studenti del nostro istituzione e cosa è stata la reazione dei studenti dopo la lezione? Questo potrebbe dirlo meglio il professor Vaso, ma c'è stato un grande entusiasmo. Non mi era mai capitato di trovare questa grande accoglienza e interesse, perché in diretta io ho dimostrato loro, ho dato una dimostrazione pratica di come è possibile fare una sorta di download di queste memorie per poter acquisire velocemente, quasi istantaneamente, un'abilità di tipo musicale, con un po' di esercizio. Una volta imparato il principio, come autodidatta, quindi per chi non ha soldi per spendere in corsi musicali, sì, è adulto e non ha tempo e vuole mantenere aperta la speranza di imparare a suonare uno strumento, questo è un sistema ideale. Quindi ho trovato grande interesse da parte degli studenti e spero anche da parte del pubblico che ci sta seguendo. Certo. Professori, thot që studentët pritet me shumë entusiasmo dhe i vërtet u mrekullua nga jo pritje dhe nga reagimi dhe sidomos dhe nga pyetjet që u bën mbas leksionit. Dhe profesori demonstroi gjëra shumë interesante, ai paraqiti në një fletë një seri numrash, të cilët mund të vendosen në kujtesën e çdo njeriu, dhe pas këto numra duke i bërë në tastier, ai ekzekutoi hymnin e Shqipërisë. Vërtet. Dhe u pa një dorëtrokitje e madhe në këtë drejtim, dhe studentët si thua arritën të kuptojnë idenë se si mund ta materializojnë në një software, në një program kompjuterik gjithë këtë zbulim, i cili të ndihmoi pastaj në përkthimin, jo vetëm në zbatim të çdo njeriu që mund të jetë në gjendje të luajë një vegël muzikore, pa qenë një muzikant, por edhe në zbatim në fusha të tjera të dijes, si për shembull në revolucionizimin e metodave të mësimdhënies dhe të mësimnxënies në universitete. Dhe kjo është një gjë e re. Por këtë do të pyesa profesor, në fakt juve personalisht, në lidhje me vlerën që ka për studentët tuaj, le të themi një metodë dhe një projekt i kësaj natyre, sepse është diçka ndryshe, apo jo? Besoj, edhe nga kurikulat me cilat ju punoni, kjo është një referim ndryshe që i bëni studentëve. Po, sigurisht. Mund të shikoj vlerën e këti zbulimi në dy drejtime. Zbulimi i parë, zbulimi praktik, ku studentët mund të arrinë të punojnë të ndërtojnë një program kompjuterik, i cili të përshtat këtë zbulim. Dhe dyta është kjo që ne duke studuar këtë program, mund të arrinë të ndryshojnë metodën tonë të shpjegimit, të mësimit në shkollat e larta, edhe të mënyrës se si studentët mund të mësojnë vetë në fushën e dijes. Po, natyrisht, njemi në hapat e para, tani në mënyrë modeste mund të presim... Eksperimentoni dhe vetë, gradualisht, në një farë mënyrë, apo jo? Gradualisht do t'i përdorim në mënyrë një pasnjëshme. Miqtë, atë kjo është një kurikull, të cilën ju do të mund t'a përdorni, apo po, jo? Po, neve kemi programet të tjera, bashkëpunim në të fushën e arshme me profesorin Galatron, i cili do vi përsëri në universitetin tonë dhe do t'a vazhdojmë pa tjetër këtë nismë që kemi nisur. Besoj që kontakti me brezin e ri edhe për profesor Galatron është një vlerë e veçantë, apo jo? Sigurisht. Nëse mund ta pyesim, besoj një pjesë e rëndësishme punës së tij është edhe fakti për ta përçuar tek brezi i ri, atë do të mund ta perceptoj një gjë të tillë edhe më tjetër. Ne credo se entusiasto di aver cooperato con la nuova generazione dei studenti in questo metodo nuovo. Sì. Molto entusiasto anche perché prima si comincia e meglio è. È importante che si conoscano i meccanismi del nostro cervello per poterlo usare meglio, per studiare meglio e per capire che adesso si apre un nuovo filone di studi, ho aperto questo nuovo filone di studi di ricerca, che è sull'intelligenza engrammatica, la capacità di richiamare delle memorie, perché la difficoltà dello studente che studia e si impegna non è e ricordare, ma ricordare significa rievocare al momento giusto, recuperare queste memorie. Quindi il futuro è la ricerca nel recupero veloce delle memorie di ciò che ci serve quando noi andiamo a fare un esame, un concorso, sì, o quando abbiamo bisogno anche di ricordare soprattutto qualcosa di importante per la nostra professione, nella vita e nel lavoro. Professore, in quel campo c'è
kjo metodë sa më shpejt filloj, aq më mirë është, sepse është një ndihmë e madhe, veçanërisht për studentët. Në shumë aspekte, pra, vetëm në aspektin muzikor. Se një student vërtet mund të mësojë, por në fund ai vjen para një provimi. Mm-hmm. Edhe në provimi duhet të rikujtojë materialet e mësuara dhe kjo metodë, këto skema në tru që krijohen nëpërmjet kësaj metode e ndihmojnë atë të riprodhojë me lehtësi dijet që ka marrë dhe këto dijet i përdor pastaj në jetën e tij të përditshme. Sa mundur është krijohet një software, sikur se ju e përmendët pak më parë, bazuar në këtë metodë, në këtë program? Kërkon një vit shkollor. Një vit shkollor. Kërkon një trajnim në radhë. Dhe çfarë efekti do të kishte ju si një profesor me eksperiencë në këtë fushë, sa do të ndihmonte, sa do të lehtësonte dhe në cilin aspekt do të vlente realisht? Së pari do të vlente studentëve. Në radhë të parë, për arsye sepse nëpërmjet kësaj metode studentët do ishin në gjendje të nxënin të dijet në mënyrë më të shpejtë dhe të riprodhonin ato sa herë të ishte e nevojshme. Mm-hmm. Sepse shpesh neve hasim edhe emocione ose probleme para provimit, ku studenti nga emocionet mund t'i harrojë të gjitha. Të gjitha, ka, plot studentë të tjilë. Këto skemat kujtesës e ndihmojnë atë që t'i ruaj në kujtesën e tij dhe t'i thërras kur duhet. Mm-hmm. Në mënyrë të... Natyrisht edhe për pedagogët është një fushë e mirë, sepse në përmjet metodave, mbasi një t'i kemi përvetësuar të metoda, mund të përmirësojmë dhe të revolucionarizojmë mënyrën e mësimdhënjes së mësimit. Mm-hmm. Ne tani vërtet përdorim PowerPoint, përdorim literaturën, përdorim materiale online, mm-hmm. por duke vënë këto metoda të reja, ne bëjmë ngacmimin e qendrave të panjohura të trurit, sepse truri hynë një pjesë shumë e vogël e thjesht akoma në gjendje efikase. Tjetra është ende në gjumë. Le ta zgjojmë edhe këtë pjesë. Ta bëjmë aktive. Dhe ta bëjmë aktive do jetë shumë më mirë. Edhe këtë pjesë. Ne na duhet, tha profesor, tani një pyetje për profesorin Galatro. Ne na duhet 20 orë për ta mësuar këtë metodë. Po sa kohë është dashur per profesorit për ta krijuar, le të themi, këtë metodë. Per kapire, per instruire in questo metodo ci vogliono 20 ore. Però quante ore hai voluto a lei per cominciare e sintetizzare questo metodo? Sì, ci sono voluti un po' di anni perché ho avuto questa intuizione e poi l'ho dovuta formalizzare. Anche Steve Jobs, quando ha creato, diciamo, quello che ha fatto, lo aveva già pensato nella sua mente, però poi per realizzarlo ci è voluto un po' di tempo. Mund ta përkthej ndërkohë që për ta. Po sori thot më duhet mi andashur disa vjet për ta bërë këtë metodë, për ta përpunuar, sepse thot edhe Steve Jobsi, i cili zbuloi celularin, i u ndashur në goxha kohë për ta menduar, për të nxjerrë një diçka shumë më të thjeshtë sa ishte dikur telefoni. Si? Si puoi continuare? Sì. Però tanti anni di lavoro. Sì, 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 molto. Per semplificare, per rendere attuale, concreto, pratico e veloce. Mm-hmm. E soprattutto io ho voluto dare una speranza a tanti che abbandonano lo studio della musica, o soprattutto anche nell'università. Mm-hmm. Perché mi sono occupato molto anche di strategie di apprendimento efficace e le ho perfezionate e l'ho fatto con quello che è considerata la materia più astratta in assoluto, la musica, e l'ho reso concreto, molto molto semplice, proprio perché la semplicità permetterà sicuramente una divulgazione più ampia. Mm-hmm. E questo è quello che mi auguro. Pa? Problemi që ndronë se është një ndihme madhe jo vetëm për studentët që merren me muzikë, për veçanërisht dhe për studentët e cilët s'kam pasur rastin të marrin leksione në muzikë, por ata në përmjet aktivizimit të kësaj pjese të trurit janë në gjendje të kuptojnë edhe të riprodhojnë muzikën lehtësisht. Mm-hmm. Para pakoj, profesori më tregoj që fillimi i punës së tij para disa vjetësh ka qenë nga një fakt nga jeta e Mozartit, i cili kur ishte gjatë vizitës së tij në Rom, u fut në një kishë të vogël të Vatikanit dhe aty dëgjoi një pjesë muzikore, por nuk i lejohej ta riprodhonte këtë, të merrte partiturën e kësaj pjese, dhe ai vetëm e ndëgjoi një çerekore. Mm-hmm. Dhe mbasi u kthye në dheun e vet, e riprodhoi në mënyrë identike të gjithë pjesën. Uh-huh. Dhe kjo ishte arsyeja që profesori filloi të zbuloi pse si arriti Mozarti ta mbaj mend këtë gjë. Dhe pikërisht këto skema arrin të zbuloj në trurin e Mozartit dhe ishte fillimi i kësaj pune të madhe shumë vjeçare. Dhe unë besoj ka marrë shumë përgëzime edhe nga kolegët, fakti i përzgjedhjes së një personazhi si Mozart apo jo, por edhe
impegnimi se nuk është e letë të zbërthesh trurin e Mozart. Mu ta pyes, profesor. Non è facile di capire il cervello di Mozart. No, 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 però questa volta ho capito anch'io il professore, è stato chiarissimo. Cioè Mozart riusciva a fare questo, quando è venuto a Roma, in Cappella Sistina, ha sentito il celebre Miserere di Allegri, che era secretato, era segreto, pena la scomunica. Poi, da quello che si racconta nella storia, il Papa rimase così impressionato che lasciò perdere, e quindi Mozart non ebbe la scomunica. Sì, ricercatori di tutto il mondo si sono chiesti quali sono queste strategie. Oggi, in questo libro, c'è questa spiegazione che si aspettava. Una teoria che dimostra, non è solo descrittiva, non descriviamo le tipologie di intelligenza, che sono diverse. Qui c'è la dimostrazione di come è possibile configurare un cervello simile a quello di Mozart, non in creatività, ma in capacità. I contenuti deve mettercela la persona, i suoi contenuti musicali, le sue passioni per la musica, utilizzando le sue memorie all'inizio, per poi apprendere nuova musica. Idea. Quello che ho fatto io è ricostruire il cervello di Mozart in laboratorio per poi permettere agli altri di utilizzare quelle strategie e riconfigurare il loro cervello con questa intelligenza. L'età Qëllimi i professorit në libër nuk është që të çdo njeri të krijojë trurin e Mozartit. Natyrisht që kjo është e pamundur, se është diçka individuale. Por profesori kërkon që të kërkoj të gjenden strategjitë të cilat ndihmojnë në krijimin e një truri i cili të arrit të punoj si Mozarti, jo ta kemi ne trurin e Mozartit. Pra në kapacitetin, apo jo që punon të truri i Mozartit. Mënyrën e punës të Mozartit ta bëjmë dhe ne. Pra, kjo është ideja e profesorit. Teknike, profesor, ju për shumë si e keni prezentuar personalisht, se besoj, ju është dashur të njeheni dhe vetë personalisht. Patjetër, kam disa kohë, gati një vit që njihem me këtë. Si ka ardhur dhe te ky personalist, si një profesor, si një njeri me eksperiencë, po themi, në këtë fushë? Noviteti e reja e këti zbulimi, për arsye se nuk është trajtuar në njëherë në literaturat tona të mësim dhënjes dhe të mësim nxënjes. Dhe pikërisht këto metoda, këto strategji që duhet ndjekur në punën e trurit, ndihmojnë shumë në lehtësimin e përvetësimit të materialeve të ndryshme, jo vetë muzikore, por dhe në çdo fushë tjetër. Kjo është dobia më e madhe që mund të... Dhe me të drejt, në fakt, thuhet një teori e re revolucionare, theksohet më së miri edhe në librin Il Segreto di Mozart, prezentuar nga profesori që ne kemi sot prezent në studio, por unë do të jenë një sy, besoj edhe ju e një orë para prakisht, sepse Vincenzo ka realizuar shumë libra, edhe pse kjo është i fundit në fakt, unë kam edhe disa të tjerë, nuk e di nëse mund të na shpjegoj edhe për këto dy publikimet të tjera të më parshme të Vincenzos. Çfarë ka në fokus këto libra? Janë të tjera të ori? Si kide per gli altri libri che hai scritto, cosa dicono quelli? Sono libri, allora, lì mi sono occupato di psicologia cognitiva con Mozart, gli altri sono sulla mediazione, che è un sistema rivoluzionario che abbiamo adottato in Italia per smaltire l'arretrato dei processi. Non so se anche qui da voi le cause sono molte, in Italia si fanno tante cause, abbiamo trovato un sistema, quello della mediazione obbligatoria, soprattutto per le cause per esempio con le banche o condominiali. Tra vicini di casa, quindi quelle cause molto frequenti per velocizzare. Proviamo un po' e poi cominciamo. Professori, io sono interessato sidomos në psikologjinë kognitive, njohse, dhe në këtë fushë e ka shfrytzuar për problemet e ndërmjetësisë. Dhe një ndër rastet është i librit që ju keni në dorë, ku tregohet ndërmjetësia e klientëve me bankat e ndryshme, mënyra si sillen, si duhen trajtuar klientët edhe personeli i bankave në mënyrë që të arrijnë të zgjidhen çështje të ndërlikuara, konflikte të ndryshme midis bankës dhe klientit. E njëta gjë mund të ndodhë edhe në rastet sociale, për shembull në ndarjet ose në bashkimet e çifteve të reja të ndryshme për shembull. Këto ndërmjetësime, duke njohur psikologjinë kognitive, ndihmojnë në paqtimin, le të themi, të palëve. Dhe këto metoda që ndiqen për të ndërmjetësuar midis palëve
i shpjegohen në librin që ka shkruar profesor Galati. Pra, ky libër është një lloj manuali, mua më duket sikur lidhet edhe me profesionin tjetër të Vincenzos, perché Vincenzo tu sei anche un avvocato. Sì. Vincenzo është edhe avokat, është një tjetër profesion që ai e zhvillon me shumë kënaqësi. Besoj ka një lidhje, mund ta pyesë profesor, ka një lidhje edhe me profesionin e tij të avokatit? C'è un collegamento anche con il professione dell'avvocato questo libro? Certamente, quello di Mozart? No, quel questo secondo. Sì, certo. Questo aiuta i nostri clienti a scegliere una strada importante, che è quella della mediazione. Noi abbiamo capito che in certi casi è meglio la mediazione, perché nei rapporti di vicinato, ad esempio, o nella responsabilità medica, è importante in qualche modo ricostruire anche il rapporto emotivo, che non ha spazio nel processo, nel tribunale, che è un po' freddo come ambiente. Per cui noi, attraverso questo, l'avvocato educa il suo cliente a dialogare, a parlare, a non creare una posizione dove si cristallizza uno contro l'altro, ma dove, si dice in letteratura, sono tutte e due le parti vincenti. Si trova un accordo tra le parti, tra i reali interessi delle parti. L'idea è che kur kemi dy palë, mos shkojmë në gjyq, mos shkojmë në dy njerëz ose në dy grupe përballë njëri tjetrit të ngurtë në një tjetër, por nëpërmjet ndërmjetësimit neve i trajtojmë të dyja palët si fituese. Dhe të dyja, duke biseduar, duke ndjekur këto teknika të mediacionit që paraqiten në këtë libër, ata mund të arrijnë në një paqtim, në një zgjidhje paqësore të konfliktit ose të procesit që ndodhet. Pra tregon rëndësinë apo jo, profesor? Shmanget, po, nëpërmjet librit. Ky është një udhëzues edhe për klientët se cilat rrugë duhet të ndjekin për të zgjidhur problemet e tyre, por edhe bankat apo proceset gjyqësore, si mund të shmangin gjyqet e vërteta dhe të kalojnë nëpërmjet rrugës paqësore të arritjes së marrëveshjes midis dy palëve në konflikt. Gjetja e gjuhës së përbashkët, pra, apo jo, bashkëpunimet në një farë mënyrë është një manual shumë i rëndësishëm ku ofrohen edhe teknika dhe që mund t'i blejë edhe profesionistëve, por edhe individëve të thjeshtë. Dhe ndërkohë duhet të ndalen tek ky terzo libro adesso. Libri, po. Procedura civile, manuale operativo. Apo jo, është një libër voluminos që nga çfarë na ofron këtu Vincenzo? Cosa offre questo altro libro? Questo libro voluminoso. Sì, è importante, è stato importante a livello nazionale perché spiega nella pratica come si tutelano i diritti, cioè tutti i passi per tutelare i diritti. E c'è la spiegazione di uno strumento molto importante che si chiama class action, la possibilità per i consumatori, per chi ha subito un danno in comune, che hanno interessi in comune, di poter agire insieme e quindi essere più forte. Ed è spiegata questa novità della class action italiana e europea, perché noi abbiamo attuato principi dell'UE, dell'Unione Europea, per tutelare i diritti. Është një libër në fushën e të drejtave, ku ai ka futur jo vetëm të drejtën italiane, por më gjerë në fushën e të drejtës së Bashkimit Evropian, ku aty trajtohen probleme se si një njeri duhet të bashkëpunoj me forcat të tjera, duke krijuar atë që quhet aksioni i veprimit, ku ai mund të gjejë zgjidhje duke pasur parasysh ligjet ekzistuese, si mund të lëndrojë, si të thuash, nëpër këto ligje, që ai të nxjerrë përfitimin maksimal brenda kuadrit ligjor. Pra, të gjitha libra kuptojnë me një vlerë të veçantë. Tutti i libri hanno speciali valori, dice signora. C'è un collegamento. Sì, anche con Mozart. Se vuole glielo spiego. Insiston që të trija librat kanë dhe këto lidhje me Mozartin. Davvero? Vërtet? Sì. Ce lo spieghi? Perché una spiegoi. Può sembrare strano, c'è un collegamento. Io dico anche che Mozart aveva la mente strutturata un po' come un avvocato. Marco Tullio Cicerone nel passato è stato un grande avvocato e senatore romano. Lui, per ricordare, utilizzava molto bene la memoria per fare discorsi a braccio, necessario per un avvocato. E Mozart aveva un po' una mente organizzata come Marco Tullio Cicerone, come un avvocato, perché Marco Tullio Cicerone creava degli spazi all'interno dei quali collocava delle immagini e queste immagini lo aiutavano a ricordare i concetti
in successione. E Mozart riuscì a fare questo con la musica, ricordando le partiture. Questo è interessante, questo professore, sepse ai bën një krasim të mendjes së Mozartit me Ciceronin, i cili në profesionin e vet, i ka qenë senator në Romën e lashtë, por njëkohësisht ka qenë edhe një tip avokati. Dhe mënyrën se si i fliste, që ka mbetur edhe fjala Ciceron sot, të përdoret, tregon pikërisht aty e shfrytëzonte trurin e tij dhe në tru kishte të fiksuara imazhe të ndryshme, të cilat mbasi bënte një far pushimi i nxirrte dhe këto i ndihmonin që ai të vazhdonte të ishte i suksesshëm në diskutimet e tij. Të njëjtën gjë përdorte si skemë dhe Mozarti, po jo në drejtim të deklarimeve të fjalimeve, por në fushën e muzikës. Po gjithsesi këto kapacitete të trurit i bashkojnë këto dy gjeni, si thua, të njerëzimit dhe ky ka qenë prandaj edhe fusha e studimit të profesorit. Prandaj është ndalur pikërisht tek Mozart, sepse me sa duket ka qenë një frymëzim edhe një bashkulltar, po themi jo vetëm atyre që vlerësojnë dhe shijojnë këtë muzikë, apo jo, po dhe i njerëzve të profesioneve të ndryshme. Profesorit i ka interesuar problemi Mozartit, sepse në fakt fizikisht Mozarti është varrosur dhe nuk u gjet truri i tij ndonjëherë, po pikërisht ky aktivitet i Mozartit i ka dashur të hulumtohet në mënyrë, si thua, me një vështrim deduktiv, edhe e është arritur në këtë konkluzion. Për shembull, edhe Einsteini ka pasur një trur shumë të zhvilluar, po Einsteini është arritur ti merret truri, ti seksionohet pjesë-pjesë, e të studiohen cirkovolucionet e ti, ndërsa në Mozartit këto gjëra bëhen me anë të deduksionit, me anë të konkluzioneve logjike, dhe këtë ka arritur profesori, prandaj do të deshën kaq vjet që ta kapi në mënyrë të plot këtë studim. Ama, ta sjell, jo ta kap të plot vetëm për vete, por ta sjell edhe për një publik të gjerë. Importante, non ai preso solo per sé questo ma anche per il pubblico. Sì, il vero ricercatore è anche professore, ma prima è ricercatore, deve fare la felicità degli altri, deve essere generoso. Questo è il vero ricercatore. Cilësia e condividere il sapere. Cilësia e kërkuesit është që duhet të jetë edhe zemërmat. Duhet atë gjë që ka gjetur, duhet ta ndaj me të tjerët. Kjo është e rëndësishme, thot profesori. Kjo është nga gjërat të cilat i vjet teksti në këtë libër. Ju do të vazhdoni apo jo, profesor, bashkëpunimi sigurisht me Vincenzo, por besoj bashkëpunoni edhe me emra të tjerë. Pra në mënyrë të vazhdueshme në qëllimet tuaj që të keni dhe të merrni nga eksperiencat edhe të huaja apo jo. Sigurisht, ky është hapi i parë që morëm me profesor Vincenzo, po natyrisht që do vazhdohet edhe me tutin, e kemi një plan të veçantë me profesorin, po dhe me profesorët të tjerë, dhe shpresojmë se do arrim sukses. Do ketë sukses. E gjitha kjo është punë pra e Institutit Kanades të Teknologjisë, ku profesor Vasu Qanu punon në mënyrë të vazhdueshme me të rinë, me studentët, por edhe për cilë këtë eksperiencë të uaj, dhe një falenderim nga zemra kemi naturisht edhe për Vincenzo. Falenderit që ishte edhe me ne sot në studio. Grazie per essere qua. Grazie a voi. Grazie. È stato un grande piacere anche per noi presentare i tuoi lavori. Piacere mio, grazie. Ishte vërtet kënaqësi edhe për ne. Ta kishim Vincenzo në studio, një profesor i nderuar pikërisht në Universitetin e Sienës, por që ka ardhur në këtë bashkëpunim në Shqipëri, dhe ne kemi mundur të prezantojmë tre nga punët e tij kolosale që kanë një vlerë të veçantë për ata që duan të perfeksionojnë trurin e tyre dhe jo vetëm. Mirë, miqtë, do të shkëputemi për pak dhe rikthehemi me tema të tjera biseda.